Shqipat e mia, ma në fund, GTA 6 po vjen. Shqipat e mia, kësaj herë s'jam të baj gare, se e di se shumë herë ju kom thonë që anë e këni shqipe, s'jam të rejt kësi here. Pak po vjen me kesh, e di se gjithë bota po e pret, bro, para me dëni, shqipe, unë ekstrem jam fans, kush s'është fans? Pa dhe një GTA 6, normal GTA 5 që sa aktiv është e lemo 6, shu që, shqipe, GTA 6, GTA-ja. Pa i kam një lajm të keq edhe një lajm të mirë. Lajmi i mirë, shqipët e mia, është që GTA 6 ka me ardhë me 26 maj. Po, do me thonë jena, shqipe, na në maj tash, që i bjen i 2 maj, edhe sa pi bjen, edhe 24 dit, edhe 24 dit e një vjet. Shqipe vjen, do me thonë mas një vjete, 24 dit e një vjet. Shqipe, më fali, por GTA 6, shqipe, e ka qitë në Twitter zyrtarisht. Zyrtarisht e ka qitë në Twitter, shqipe, që po shkruan këtu, është firma e GTA 6 që po shkruan këtu anglisht, që unë tash ku mi me u përkthy në shqip. Hata, shqipe, Grand Theft Auto V tani po vjen me 26 maj 2026. Grand Theft Auto V tani është vendosur të dalë në treg me 26 maj 2026. Na vjen shumë keq që kjo është më vonë nga sa pristit, benonën juve hon që po na vënoni, te interesi dhe eksitim për rreth një Grand Theft Auto të ri ka qenë vërtet përulëse për të gjithë ekipin tonë. Ne duam të falenderojmë ju për mbështetjen tuaj dhe durimin tuaj ndërsa punojmë për të përfunduar lojën. Me çdo ndeshje që kemi lëshuar apo lojë, goli ka qenë gjithmonë për të provuar dhe të kaluar pritjet tuaja. Do me thonë, normal loja mu kon ma shumë se që që kena prit na. Dhe Grand Theft Auto 6 na bën përjashtim, nuk bën përjashtim, që i bjen normal se çashtu ko mu kon e mirë si këta tjerat. Ne shpresojmë që ju të kuptoni se ne kemi nevojë për këtë kohë shtesë, për të ofruar në nivelin e cilësisë që prisni dhe meritojnë. Ne, mezi presim të ndaj më shumë informacione me ju së shpejti. Që i bjen, shqipe, zdi, po vjen, shqipe, pak i not pi këtyne. Për shkak se na prit, shqipe, këtu si gjonja, si kur qenë na të prit kur po vjen traileri dytë, e këta e qaj në 2026, që i bjen, shqipe, edhe një vjet. Unë, shqipe, dini ju që kum thonë atëherë që kur del GTA 6 unë jam me fmi, edhe më doku që ajo po s'ka më konë. Ah, ja. Para mendoni, shqipe, për një vjet çka mundet me ndodh. Po. Kështu që, shqipet e mia, veç që të lajm ku po shef me jau tregu, se vetëm sot e kish postu që të foto para 2 ore, edhe kur hina se merr mesazhe se i kam follow, kur hina pesha qështu pas ka thonë. Kështu që, shqipet e mia, më tregoni ju në komente a është fair që kja nuk është fair. Këtë komente me më tregu, unë e kisha thonë, shqipe, që është fair që e vëndojnë se është e drejta aty në ata janë firma që janë të e maru, po edhe pak janë faj, bro, se u kanë dosh me na tregu ma herët ose me lëshu edhe një trailer. Traileri që me thonë me na tregu, shqipe, se qysh ka mu kon loja me një pjesë tjetër, se e dini trailerin e parë kena po, tash edhe dytin me po. Kështu që, shqipet e mia, kjo ka qenë nashta ja u prisha pak ditën na me që të lajm të keq, ha moj, shqipe, krejt jenë na qashtu. Kështu që, shqipe, s'kena qa me bo, like, me subscribe, ju rrit Zoti edhe inshallah kena me prit me të mira mas një viti, kështu që bye bye.